Mirë, jemi rikthyer drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Do të zhvillojmë në këto momente një intervist me drejtuesin e Alfa Press, gazetarin Poli Hoxha, mbi zhvillimet më të fundit të ditës së sotme, por dhe në kampin opozitar. Zoti Hoxha, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Zoti Hoxha, si e pat ju sot lëvizjen e grupit të rithemelimit në organizimin e protestës për para gjykatës lartë, e cila në vendimin e sotëm e riktheu çështjen e logos dhe vullës Partisë Demokratike sërish në gjykatën e apelit? Shiko, fakti që zoti Berisha pavarësisht se hallin më të madh dhe më emergjente ka te gjykata e posaçme zgjodhi domethënë që të bëjë një protest përpara gjykatës së lartë ku bëhet fjalë për një histori dyvjeçare, siç është ajo e legitimitetit të Partisë Demokratike, tregon që zoti Berisha pak a shumë e dinte domethënë sepse dhe informacionin e kanë, e dinte që dhe nga kjo pikpamje do merrte një goditje, sepse faktikisht në gjykatë lartë kishte çuar zoti Berisha duke shmangur faktin siç kishte kërkuar apeli në vendimin e parë. Dhe njëkohësisht zoti Berisha pasaj doli pas kësaj mini proteste, ta quaj tani ti themi emër në vërtetë se s'mund quhet as protest, madje as miting me këtë pjesëmarrje dhe me këtë vakësi që kanë të paktën 2-3 protestat e fundit. Dhe nga shkallët e veselisë Partisë Demokratike deklaroi që sot ta fillon protestat tonë janë kundra institucioneve të drejtësisë, ata në ligjerat të drejtë. Kështu që Berisha duket që është duke konfirmuar, duke vërtetuar, do të thënë një nga pjesët, gati po i konsumohen ose më sakt po i vërtetohen të treja pjesët e motivacionit të non-gradus amerikane nga kur nisi e gjitha kjo 2 vjet. Dhe një nga ato motivime, për shembull korrupsioni është gjatë, do të thënë tani në proces në sistemin e drejtësisë dhe njëkohësisht është pjesa tjetër e motivacionit që thot pengimi i drejtësisë, minimi i drejtësisë. Dhe Berisha tashmë ka dalë hapur, do më thënë, kundër gjithë institucionet të drejtësisë. Nuk ka lënë asnjë institucion pa e delegitimuar dhe pa deklaruar që nuk e njeh dhe duke e akuzuar. Akuzat ndaj meje janë politike, thot ai. Kemi spakun, po prisë u bën shumë. Do më thënë, pak e sot do një hapur, kemi spakun, që është skap, është organizat kriminale, kemi gjukatën e posaqme, janë Laro, janë shërbim të pushtetit, janë dhe ata kriminel. Kemi, pasaj erdi rada, dhe sot i bëri protest gjukatës së lartë, dhe me qënë se ishën të kajo tem, në që se doni të ledzoni qartë, se të përshikoj shumë abuzime nga shumë media dhe qëtishme, nga media pra pushtetit, po sidomos këto do më thënë si kur ju këthuje vullas a liberishës, mjafton të lexosh sot reagimin e avokatit të zotit Berisha Gjokutaj, do të thënë që e quan skandali më i madh i 32 viteve radi drejtësia politike të tjera. Por kjo është temë tjetër se çfarë ndodhi me vendimin e sot të gjykatës. Kurse pastaj erdhi rada, ishte rada e gjykatës kushtetuese, dje krahasoi me do ta kishte zili dhe kushtetuesia i klerit. Do të thënë zoti Berisha tashmë nuk e shenë më që është në, jo vetëm që se nje, jo vetëm që e kritikon, jo vetëm që e shantazhon, po është edhe në luft të hapur në gjithë sistemin e drejtësisë, pa përjashtim, se hade të ishte vetëm spaku, skapi, por është i gjithë zinxhiri deri në fund fare që e gjykata kushtetuese, të cilin zoti Berisha nuk e nje. Hoxha, në rast se GKK merri vendim dhe pranon kërkesën e SPAK sot për zotin Berisha arrest shtëpie, do e dobësoj kjo grupimin e rithemelimit? Kjo, grupimi e rithemelimit goditjen fatale për vendimin time mori në 14 maj. Qëfar të regoj 14 maj? 14 maj që fryu një fuz këtë madhe, në rast të parë që ne e rëzojmë shumë shpejt e diramën, 2 vjetë propagandë, një vit e gjysëm dhere në 14 maj, për 6 muaj me afate, i pam dhe zotin Berisha dhe zotin Meta vetëm një ditë para zgjedhjeve që Shqipëria blu, Shqipëria kështu, Shqipëria kështu. Dhe
nuk morën dot as bastionet që janë që as mendja më do të thënë mendja as ka rrezik mendja e vetë Tiranës, do të thënë nuk i llogarisë se do të fitonte si Tropoja, Kuksi, ajo ose Kavaja në morën, Kamza, Shkodra, kështu që në këtë kuptim dhe ana tjetër që tregoi 14 maj dhe po vërtetohet sot në mënyrë 100% ishte që dhe vetë rithemelimi si forcë politike, si organizim, si struktura, si pjesëmarrje, etj, etj, kishte qenë një mirazh vetëm për të zgjedhur zotin për të bërë atë kuvendin e stadiumit, për cilin dhe vazhdon debati gjyqësor sot, për të zgjedhur kryetar zotin Berisha, por kur vjen puna për të vërtetuar se sa efikas kjo forcë që ka strukturat, ka degët, ka kryesuesit në përrethe, në qytet, në Tiranë, kjo vërtetoi një në radhë të parë në zgjedhjet e 14 majit që ishte një mirazh për të që ushit si shumë forcë madhe politike dhe kulmi fare është që po vërtetohet tani që nuk mbledhin dot as më shumë se 300-400 veta në një moment shumë decisiv, edhe personal, edhe politik, edhe penal për liderin e tyre, sepse rithemelimi është vetë Sali Berisha. Kështu që po tregojnë që këta nuk ka struktura të organizojnë dhe një protest të qëndësishme, një protest jo për të trembur pushtetin, se të harrojnë protestat e Zotit Basha me 50.000 e me 60.000. Apo qoftë edhe popullin e 2 marsit që jam blodhën e Ilirmetës, po këta demokratët. Por të pakte një protest që të ketë një farë, si ta themon, një farë 5.000 veta, 6.000 veta. Po ka... Nga 10 veta për shdo strukturë, si kur të sërresnim, ka dhe diçka tjetër. Zoti Hoxha, në anën tjetër, Partia Demokratike e Zotit Basha duket si inekzistente. Edhe në kuvend, kur duhet votoj, nuk shkoj. Dhe reagimi ndaj, ku miratua pra kërkesa e SPAK, reagimi i Partisë Demokratike zyrtare ishe nuk shkojmë se kaosin e bën Rama me Berishën. Pra, arsye. Shiko, tani ne sa po folëm për një realitet të rem, apo ja? Folëm për një realitet të rem që 99% të njerëzve e dinin të vërtet, që ishte Sali Berisha në zonë Tiranës, Sali Berisha ka krijuar një parti të madhe, ka struktura, Sali Berisha mund të mbush sheshet, po nuk do tani, po do t'i mbush në shtator, po do t'i mbush e tjere tjere. Sali Berisha e në zonë Tiranës shumë shpejt, janë zgjedhjet e sigurta, po e tjere tjere. Dhe kush e krijoi këtë realitet të rem? E krijuam ne. Ne kemi 2 vjetë që ushqejmë këtë lloj realiteti, merremi vetëm me Zotin Berisha dhe nuk merremi me problemet e popullit, me korrupsionin që po i del nga veshët dhe nga sytë kësaj. Këtë e ka fajnë opozita, e ka si rithemelimi, si Partia Demokratike. Dhe ky, pse po ta themon? Jo çdo gjë që ne e pasqyrojmë apo se pasqyrojmë është realiteti. Dhe realiteti politik i Partisë Demokratike Zyrtare nuk është ky që shitet. Se po të më këtë? Njerë në ratë të parë, një vitë gjusëm ajo parti ra në letrëgji pas ikjes, pas gjedhe të 8 marsit të pjesme të zotin ashtu. Leadership i sajme në krye sekretarin e përgjysëm Gazmend Bardhi nuk bën njerë një takim një gjë. Por, 14 maj i nëzori nga hiri me ato 110.000 vota. Por që atërë, është gjedhër kretari me rreth 30.000 votus një antar një vot. Dhe ne pam dhe aktivitetin e fundit me rasin e fesës së pëtës, që nuk krasohet fare me këto të Berishës, që unë bush me njerës entuziasit tjerë, unë bush palati kongreseve me 2500 njerës e më shumë. Por, nga ana tjetër, ajo që përshikoj unë, të ka jo forcë është që ata po punojnë, nuk po themë në rogoz, por me qëtësin e pikës e ujë me riorganizimin, që ne nuk e pasyrojnë, korespondentët nuk i pasyrojnë. Që shkohet, Basha ka bërë, i ka rënë Shqipëris nga 5 erë për këtë qështje. E dyta, ne nuk po hapim debat dhe nuk po hape debat dhe kjo në ratë pari interesor qeveris, po nga një anë tjetër kemi parë që interesor dhe Sali Berishën, për 2008 në nërtim, për reformën zgjedhore, se s'ka kuptim kjo që po bërë reforma në drejtësi, kur posu bërë dhe reforma zgjedhore, por Basha e ka ngritur këtë, sa amplifikohet në media, është problemi e ti si që shde joni. Po, duhen votat. Dhe faktikisht, në Shqipëri nërtim,
nuk po bëhet politik. Unë apritëm, unë kam dhe një këshillë redaksive, dhe ajë sa mund të ma pranoj me eksperiencën time që kam drejtuar dhe shumë media. Mos shoni me në të konferensat e Zotit Berishat, Zotit Meta, ku di unë të kujtë tjetë, mos shoni me gazetar politike, shoni gazetar kronike. Është bërë politika kronikë, tu nuk po prodhohet politikë. Kush është politika? Politika është vota e emigrantëve. Politika është vota vetë, në thejmë që vetëm kontestohet. Bëhe zgjedhje në vodën, sistemi, listat e hapura, listat e mbyllura. A po prodhohet këto? A ka në një tentativë për këto? A ka një debat publik për këto? Zoti Hoxha, duhen votat, pavarësisht çfarë deklaron partia e Zotit Basha, nuk ka vota. 10 mandate ka. A mjaftojnë këto për të bërë votat në kuvendin e Shqipërisë? Po pse reformën në drejtësi kush e bëri? Kush si u bër? E bën vetë ka, me dëshirë, ti di shumë mirë. Po pse edhe vajtën u arrestua dhe të gjithë se njohin? Po pse komisionin për incineratorët, kujton ti se e lejoi Edi Rama? Siç nuk po lejon këto të tjerat. Dhe ne dimi historinë e komisionit të incineratorëve që ishe nga komisionet më produktive dhe po e shfrytëzon dhe SPAK, i cili u pengua dhe u detyruan ndërkombëtarët në krye SBA-s, që ja vun ultimative dhe u bëj komision. Dhe kjo puna e këtyre reformave, pse me do ti se do të bëj reformë zgjedhore Edi Rama, po Edi Rama me Sali Berishën e kam bërë vetë atë në 2008. Apo ja, kjo po u bë, kjo do bëhet me dy lloj presionesh, me presionin ndërkombëtar, me veto, të da bëni, sepse është një reform, ore dhe si kur e mirë të ishte perceptimi edhe majtra zetë djatës për 2008 në shumë negativ, apo e, dhe kontestimet e raportet e tjere tjere, iku kjo, dhe presioni jo, presioni publik, sepse ty po të janë kërë zgjidhjet në zgjidhje formaliteti, 60% nuk të dalin në rëti, dhe ti po zgjidh një shumit që në fakt, de fakt është pakit, Po pse s'dalin pra, ka një arsye se s'dalin, ose ka një alternativ, tek sa shohin një opozit ndarën të pjesë. Po, një zhgënjimi në ratë të parë është zhgënjimi nga sistemi, nga sistemi zgjedhor, nga mënyra si votohet, nga mënyra si procedohet, nga mënyra se si dënohet ai që djetë zgjedhjet, apo ai që manipulon, ai që bashkëpunon me krimin, ai që përdor shtetin për zgjedhjet. Një, nuk janë marë këto, do më thë nuk ka reagim për këto, reagim ligjor të formë. Dhe, e dyta, janë të shgrinjuar nga zgjidhjet me lista, që i vendos kryetari, kryetarokracia, duan të zgjidhjin vetë njërzit, si që ka qenë, si që është në shumë vendet të botës, le të apenë sistemi si në Kosovë, e zgjidhjin vetë i kërkojmë logari vetë, ti nuk e kapë do deputetin e zonës të ndë, se kam do të po e për vla, se së më kënë zirë ti, më kënë zirë kretari. Shqy që, në të kuptim, kjo gjithë duhet të marë fund dhe kjo ndikon që njerëzit mos dalin, dhe e din se si do venë ato zjedhje. E dyta, është qështje që e kape ti, po ma është qështje opozite, është opozite shkala fitur, e ndarë në 2-3 pjesë një opozite cila ka bërë një luft civile që nuk baron kur, sepse dalin grupe ka 2 vjetë, një luft civile që ushqen nga majorantë, se normalisht, kushto e do kundërshtarin e vetë në këtë gjendje që është. Kështu që në këtë kuptim, janë të gjitha bashkë të janë paket, por unë mendoj të më thënë që kjo rruga penale, në që se do vazhdoj këshu me këtë, ashtu do të kryoj një tërmet, dhe aty do shikojnë, i vetëmi kusht për një klasë të re politike ose një klasë të drejt politike, për mendimin tim ka ardhur koha edhe në perceptimin e opinionit publik që është kthyer gati gjithë pro SPAK-ut ose më saktë pro drejtësisë së re, është ky politikan të cilët i duhet të drejtojnë këtë vend, janë të gjithë pa përjashtim, majtas, djathas, ata politikan që kanë vine kuqe tek drejtësia, që s'kan punë me SPAK-u, ose të shkojnë dhe që se i të rejtë SPAK-u, sepse ka hektim si që janë se gjithë janë të prezumuar me pafajsi, ose të shkojnë të dalin pafajshën dhe të hidhen në lojnë politike. Por kjo
Kjo ka marrë fund tani, s'është populli budallat tani, sepse hajde kthehemi ne në 91-shin, 92-shin. Po le të kthehen edhe këta. Unë gati jam, bashkë me ty të kthehemi në 92-shin. Po kthehet Sali Berisha te zona e kuzhinës te rruga Fortuzit. Apo ja, po hajde të kthehemi të rregullojmë edhe shtat edhe pronën. Që e ka shkatruar këtë vend. Hajde të kthehemi të rregullojmë atë që bën demokracinë, po pinjollët e atij që urëzuam u bën më të pasur dhe kapën dhe partitë e djathta. Kështu që në këtë kuptim... E qartë. Hoxha, unë të falenderoj për këtë analizë dhe për kohën, ishte kënaqësi ditë mbarë. Faleminderit.